Mirë, jemi rikthyer në studio, do të shohim pak çfarë po ndodh në Washington, në samitin e NATO-s, çfarë pritet të ndodhë atje, sa do të jetë fokusi tek Ballkani, ajo çfarë na intereson edhe ne më së shumti. Altin Gjeta, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Altin, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit shumë. Mirë, gjatë ditës së djeshme pam atë që është ceremonia hapse e këtij samiti, disa mesazhe u përcollën nga sekretari presidenti Biden dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, pam miq kundërshtar, rivalitete të forta edhe brenda aleancës, Viktor Orban, nga njëra anë kemi edhe shpesh herë i kritikuar për qëndrimet e tij presidenti i Turqisë. Çfarë si mblidhet nëse mund ta përkufizosh NATO në këtë 75 vjetor? Besoj që është një moment interesant sepse bota tashmë është një fazë tjetër pas përfundimit të luftës së shtotë, ku pasiguria është rritur dhe kemi disa konflikte në disa rajone të botës, gjithsesi në Ukrainë, në Gaza, por edhe në kontinentin afrikan. Vazhdimisht ka konflikte të cilat e shqetësojnë kontinentin ndërkombëtar dhe NATO-n veçanërisht, duke qenë se është aleanca ushtarake më e madhe në botë dhe inkorporon brenda saj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shtetet më të fuqishme në botë, të cilët kanë interesa globale. Mendoj që ky samit është një përpjekje për ta konsoliduar NATO-n, për të ruajtur unitetin në një kohë kur zgjatja e konfliktit në Ukrainë ka sill divergjenca brenda aleancës, sepse angazhimi në ndihma ushtarake dhe financiare i vendeve anëtare, veçanërisht i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i Britanisë së Madhe, Francës dhe Gjermanisë, ka shkaktuar pakënaqësi në radhën e rrugësisë të këtyre vendeve, në kohë kur ata përballen me rritjen e kostos jetesës, me sfidat e tjera që kanë të bëjnë me shërbimin shëndetësore, me infrastrukturën e kështu me radhë, çka rrjedhimisht ka sjell edhe forcimin e partive të cilat janë kundër, në fakt, mbështetjes së Ukrainës edhe kanë në platformat e tyre një qasje më sovranistë në marrëdhënien ndërkombëtare, më izolacioniste. Dhe besoj që ky është një moment ku aleanca ose establishmenti vetë politik perëndimor po mundohet të shtrëngojë radhët dhe të ruajë rendin aktual global, i cili sigurisht është në avantazh të NATO-s dhe perëndimit. Një aleancë më e madhe vjen në këtë samit, pasi kemi dy anëtarë të rinj dhe një NATO për herë të parë e gjitha në gatishmëri lufte në terren. Është thjesht një demonstrim force ndaj Vladimir Putin dhe duke parë edhe mbledhjen këtë samit. Çfarë përfitoi Putin nga i agresion në Ukrainë? Sigurisht besoj që është një mesazh që NATO tenton të përçojë presidentin Putin, që në rast se ai e çon në përmend apo tenton ta zgjojë konfliktin në zonat e tjera përveç Ukrainës, gjithsesi në Moldavi për shembull, apo në Gjeorgji ku Rusia në fakt i konsideron zonat të influencës saj natyrale të rajone. Kujtohet që këto shtete janë ish Republika Sovjetike dhe presidenti Putin tashmë e ka shfaqur hapur ambicien e tij për të rritur influencën e tij në të rajon dhe mundësisht ndoshta edhe për të inkorporuar pjesë të këtyre shteteve dhe territoreve në Federatën Ruse. Kështu që besoj që sigurisht është një mesazh, por nga ana tjetër ne duhet të kuptojmë që NATO pavarësisht fuqisë jashtëzakonshme ushtarake dhe ekonomike që posedon, nuk është e lehtë besoj që të angazhohet në një konflikt të drejtpërdrejtë me Rusinë, sepse ky do të ishte një katastrofë, po them botërore, për shkak se tashmë shtetet posedojnë armë shkatërimi të madh dhe eventualisht një luftë konvencionale me palë mund të degenerojë në një luftë thamore. Që në këtë kuptim unë besoj të gjithë aktorët janë racional dhe kuptojnë rrezikun që vjen nga një konflikt i drejtpërdrejtë. Por unë besoj që konfliktin Ukrainë dhe në tërsi përplasja mes Rusisë dhe Perëndimit është një konflikt i cili ka të bëjë me zgjerimin e sferës të influencës, veçanërisht në Ukrainë dhe në këtë zonën buffer ose si më thon shqip, një zonë kundërmjet me të cilën ka ndarë dy superfuqi ku asnjëra nuk ka synuar të ushtrojë influencë dhe gjeneroj interes
diskuzion dhe më tash, por kjo histori ka marrë fund me sulmin e Rusisë në Ukrainës në 2022, dhe besoj që jemi në moment ku palët po kalkulojnë se si mund ta zgjidhin këtë konflikt. Kujtoj këtu që në optikën time modeste, mendoj që konflikti në Ukrainë tashmë ka hyrë në vitin e tretë dhe gjasat janë që të zgjasin, sepse asnjë nga palët nuk ka mundësi që të shkruajë një fitore totale. Kështu që